Jemi sërish në studio, jemi rikthyer në fakt, do të flasim për një temë shumë interesante. Kohëve të fundit, pjesë më të madhe nga ne përdorusit e rrjeteve sociale dhe të emailëve, shpesh na shfaqen emailë shumë interesante në markën Ecovolis, një markë shumë interesante kjo, dhe foto të shoqëruara bashkë me këtë në këtë pjesë të rrjetit social, ku pjesëmarrës janë numri i madh të rinj me biçikleta. Për këtë arsye për të folur për Ecovolis, për një nisëm që në thelb ka mjedisin dhe përdorimin e biçikletës, kemi të ftuar në studio zotin Ened Mato, drejtues i Ecovolis. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes. Mirë se keni ardhur. Ke ardhur me biçikletë? Patjetër që me biçikletë. Mirë, në fakt do të flasim pak për Ecovolis. Çfarë është Ecovolis dhe si ishte kjo ide? Çfarë ndodhi? Ecovolis, po ta përkthesh nga latinishtja, ka të ndara brënda eco dhe volis, që bëhet fjalë për një volis fluturim nga latinishtja dhe eco, që do të thotë diçka ekologjike. Bëhet fjalë për një fluturim ekologjik që në këtë rast ne ja kemi atashuar biçikletës, duke qenë sepse të jep një ndjesi fluturimi, pasi ka një liri në lëvizje në momentin që ke atë rrugën tënde dhe mundësit që të lëvizësh i lirë, dhe ka pjesën ekologjike për arsyet shumëta që gjithë e dim avantajet që ka në krahasim me makinën apo me mjetet e tjera të lëvizjes. Ecovolis është konceptuar që në fillim si diçka që do i shërbejë qytetarëve. Nuk është thjesht koncept, me idenë që po fusim një koncept të ri apo po fusim një temë tjetër në pjesën e mjedisit këtu në Shqipëri, por ka ardhur si një nevoj cilët ne kemi dhe besimin që shumë shpejt qytetarë do e përkrajnë. Në si nevoj mjedisore, pasi është shumë ekologjike si mënyrë transporti, si nevoj edhe ekonomike, pasi është një mundësi shumë e mirë të kursesh para dhe të lëvizësh për përdita duke mbaruar punë, si një nevoj shëndetësore gati-gati dhe sportive për shumicën e përdorusve, dhe në terma afatgjat si një mundësi për të zhvilluar në mënyrë qëndrueshme një qytet si që është Tirana. Oke, okay, po shohim edhe planin në fakt. Mirë, kemi edhe edhe këtë pjesën e gocave që bëjnë edhe modelingun. Kemi nis pamë me trenin për të shkuar drejt Durrësit, besoj apo jo? Po, janë një seri aktivitetesh që ne i organizojmë në mënyrë vazhdueshme për të mbështetur këtë frymën e përdorimit biçikletës, kulturës biçikletës, aktiviteteve të organizuara me biçikletë. Do të thonë një kulturë që Shqipëria e ka pasur të mirë? Një kulturë që Shqipëria e ka pasur diçka parsore, në dikur lëvizja me biçikletë ishte mënyra më normale e lëvizjes, ishte në qytetin e Shkodrës veçanërisht, ku Shkodra, biçikletën Shkodra, Tirana, Durrësi, në Shkodra dhe sot e kësaj dite e ka tradit, pavarësisht se mungon thuash infrastruktura për ta pasur të lehtë lëvizësh në një qytet që është një miks makinash dhe biçikletash, por që në Shqipëri kjo ka qenë një tradit për shumë arsye, dhe për faktin që s'ka pas shumë mjete alternative transporti si makinat apo tjera, dhe për faktin që në atë kohë kishte situash hapësirat mjaftueshme për të lëvizur i lirë pa problemet e sotshme. Po të shohim dhe këtu janë një grup të rinj që nga diela në diel sa vinë dhe poshtohen. Këto janë të dielat e Ecovolis Bike Tour, cilat kanë bërë që trind t'jen pjesë e një lëvizje biciklet. Është i përjafshëm kjo aktivitet? Kjo aktivitet është i përjafshëm sa herë që e djela është me djelë. Them sepse në ndryshë shiu dhe bicikleta bëhen pak sporti i vështirë. Po të shojmë dhe këtu ka vështirësit e veta në momentin që... Nësë përbëni rally, praktikisht. Dhe në dyku ka pjesën e kënajsis, po ka dhe pjesën e sportit që është e vështirë. Këtu jemi rrugës, basi kemi zbritur në stacion e Durrësit me tren, jemi duke bërë një pedalim brënda qytetit të Durrësit dhe kemi vazhduar për Curila, si thuash bus detit për Porto Romano. Dhe ishte një aventurë shumë e këndshme, sepse aty ishte gjithë surpriza, qoftë rruga, qoftë pjesa e vend pushimit që ne ndaluam për të çlodhur, për të organizuar atë barbekyn. Në kërkim të Wonderlandit, në kërkim të botës së çuditërave. Çdo, thuash, çdo bike tour ka një slogan ose një thirrje të vetën, të cilën na vjen spontane gjatë bike tourit, dhe themi që kur të kthehemi në Tiranë që do e promovojmë nëpër këto media tona sociale, Facebook e tjera,
I ata shën një emër që na duket interesant. Po të thoja, në lidhje me sistemin Ecovolis, pasi këto janë aktivitetet cilat ne po I organizojmë për të krijuar këtë kulturën dhe për të krijuar një thuash lëvizje të biçikletave, në trin të cilët, siç e tham edhe më përpara, do të thonë dikur biçikleta është përdorur shumë, do të thonë prindërit e mi, do të thonë I matë ka përdorur gjithë jetën dhe vazhdon të përdorë. Dhe nuk është shumë shumë e nevojshme që unë të thuash të organizoj aktivitete apo të mshoj një ndërgjegjësimi ndaj timeti apo brezit të tyre. Pasi ato janë mësuar, kanë jetuar me biçikletën dhe sot e kësaj dite e përdorin. Do na hoqë ne po investohemi më shumë këtë rast janë trind, do në brezi I ri I cili ka më shumë trend makinën se sa biçikletën. Do në aty ne e shohim sfidën tonë, do në kemi mundësi që të fusim kulturën apo frymën e përdorimit biçikletës te një mosh më e re, do në te një mosh që akoma pretendon luksin e makinave, akoma pretendon të ketë këtë lishmërinë e lëvizjes me makinë. Ndërkohë që Tirana është një qytet pavarësisht I madh në numër, I vogël në rrugë dhe në parkim dhe në infrastrukturë për të përballuar numrin e makinave që janë aktualisht. Do të jo rallë herë shohim situata të bllokuara trafiku që makina rrin në vend numërohen me orë të tëra. Kjo është kosto ekonomike, kjo është kosto mjedisore dhe kosto psikologjike. Po dhe situata ku ka pas konflikte deri në vdekje për çështje parkingu. Ajo kjo është fatale, pjesa fatale pastaj. Ajo është një gjë që I kushton qytetarëve, I kushton qytetit, I kushton dhe bashkisë. Do në bashkisë I kushton miliarda euro që të zgjerojë rrugë, të hapi vende parkimi për makina të cilat prapë nuk do përballohen kurrë as për rrugë, as për vende parkimi. Do në qofse pushteti lokal, në këtë rast bashkia zgjeron 1 metër rrugë, shtohen 10 makina, do duheshin dhe 10 metra tjera rrugë. Dhe është pa përballueshme ritmi I investimeve infrastrukturës me ritmin që shtohen makinat. Do në është diçka që ecën në mënyrë të shdrejtë, jo të drejtë. Dhe në këtë rast qytete shumë zhvilluara me një infrastrukturë të organizuar të qytetit I kanë mshuar te mase infrastrukturës biçikletave, në qoftë stacioneve të biçikletave dhe shërbimit biçikletave me qira, qoftë kursive të biçikletave, qoftë dhe për të futur këtë frymën dhe kulturën e biçikletave te qytetarët e saj. Është shumë e rëndësishme që ky raport nuk jemi kundra përdorimit makinës, se shpesh makina duhet që të lëvizësh nga një skaj qytetit në një skaj tjetër që është distancë e largët, shpesh duhet që ti të ngarkosh mallra apo të kesh njerëz tjerë me vete pasagje, probleme të cilat absolutisht që ti zgjidh makina. Por për distancat të shkurtra, në një qendër siç është Tirana, që ka avantazhet e veta për faktin se është një perimetër I vogël, ka avantazhet e veta për faktin sepse është terren I sheshtë. Ndryshe janë vendet saktuara të Anglisë që nuk përdoret bicikleta sepse është kodër mbas kodre dhe është shumë sport I rënd për qytetarët që ta përdorin. Por në një vend si Tirana që pjesa më e madhe e relievit është e sheshtë, ato distancat ku njerëzit kanë punët apo gjërat e tyre të përditshme janë të shkurtra, bicikleta është shumë efikase, shumë praktike, jo shumë e lodhshme siç mund të mendojnë shumë veta, por ngelet për momentin një iniciativë pak e guximshme, do të thonë qoftë për infrastrukturën aktuale, qoftë edhe për situatën kaotike të trafikut në Tiranë. Do të thonë është pak e guximshme, por gjithmonë ka ca guximtarë që e fillojnë këtë si shteg dhe pastaj tjerët e gjejnë se tu është hapur shtegut. Do të thonë atë po mundohemi të bëjmë ne, të hapim një shteg te pjesa e përdorimit biçikletës, kulturës biçikletës dhe deri diku infrastrukturës biçikletës. Do të thonë Ecovolis është një nismë që do ofroj stacione biçikletash me qira. Do të thonë ideja është që fillimisht do jenë 5 stacione biçikletash të vendosura në disa pika të qytetit, te parku Rinia, te bloku, te parku I liçenit artificial dhe të tjera. Dhe njerëzit aty do kenë mundësi që duke u antarësuar të marrin një kartë që është karta Ecovolis dhe të përdorin biçikletat. Mund t'i marrin te një stacion rasti parkut Rinia dhe t'i dorëzojnë në një stacion tjetër që është A do jetë komode për nga pikpamja Absolutisht është diçka që bashkëpunimi të stacioneve. Absolutisht është diçka shumë praktike dhe komode që e merr biçikletën diku mbaron punë, e dorëzon në një vend tjetër dhe nuk je detyruar që të presësh te një stacion. Është